Shikos të nëruar, e selamu aleikum. Mirë se patakomi së rish në emisionin duke kërkuar përgjigje. Ne do të vazhdojmë edhe me tutje që gjatë këti emisioni të i trajtojmë pyet i tuajet cilat në dërgonin në e-mail e dresën tonë si dhe në përmjet mesajëve. E për të përgjigjur këtyre pyetjeve, ne si zakonisht fëtojmë hoxalare tanë, me ne sonë dhe në studië është hoxha Alaudin -al Abazi. Hoxha, selamu alaikum dhe mirë se edhe në emisionet. Alaikum, selamu, mirë Atëherë, po fillemi njëherë me pyetin par, e parë, e cila dhe kështu. Kam bërë disa gabime në të kaluarën, Zdo dit i lutëm Zotit të më falë, a më pranohet pëndimi. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin. Allahun e larsua, la i qojmë salavat, salam e pegamberin e ti Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, familjes, shokve dhe të gjithë besimtarve musliman që pasojnë rrugën e ti dhe udhuzohen me udhuzimin e ti derin në ditën e gjykimit. Qështja e pendimit të njëriut për ato gjinahë dhe gabimet e sëllat i ka bërë në jetë, është shumë e, detajzuar në formën më të mirë në islam, dhe e, ajo e veçanta e tërë kësaj është se e, pendimi është një qështja e cila ndërlidhet shumë direkt në mes të robit të Allahot, njëriut, besimtarit, zemrës e ti, sinceritetet e ti, të ti dhe në mes të krijuesit Allahu të plot Dhe çështja e, e pendimin, kuptimin e, e praktikimit të pendimit apo e, veprimit të pendimit nuk ka një lloj ndërmjetësimi ashtu siç mund mund të bëhet e, apo siç është praktik ndoshta në disa fe e religione të tjera që nëse njeriu ka bën një mëkat për me bë pa pendesën duhet më shku te të një tempull apo të prifti me urrëfy e kështu me radhë dhe në atë formë me largu dhe thot atë at, at, më katë e ka bërë dhe më ju falë ati. Nisam kjo nuk ndodhë, pra arsuje se e, e, tëra ndërlidhët në mes të robit dhe kryusit e ti dhe nuk ka ndonjë veprim tjetër që duhet të, të ndërmjetësoj apo të ndërlidhët për të për të qenë për të qenë planuar ai pendim tek Allahu i plotfuqishëm E, duke unisur nga kjo them se ë fillimisht e përgëzoi kët shikues apo shikuese e cila e, faktikisht i është kthyr rrugës së Allahut të Madhërisëm dhe për ato veprime të cilat i ka bërë në të kaluarën është penduar edhe ndinë në vetë vetë e kesh ardhja, atëra nuk ka dishim se kjo në vetë dhe ndjenja e këtil jep me kuptu se vërtet ajo është në rrugë të hajrit e, dhe aj pendim i sinqert të silën është duke realizu tek Allahu Gjela Vala Allah, dhe insha Allah dhe tjetë e pranuar. E, me gjithat unë them për mos me u zgjeru shumë, pendimin islami ka disa kushte që duhet të realizohen për me qenë për me qen i kompletuar dhe i pranuar tek Allahu i plot fuqishëm. Ato janë e para është që njeriu faktikisht me ndi në vetë vetë keqardhje, si themi ne në gjuhën e popullit me i ra pishman për ato veprimet të cilat i, i, ka bërë dhe vazhdimisht me ndi vetën keq dhe nëse ka këtë ndjen në vetën e ti, atëre vërtet në, në kupton se aj me pjot kuptim të fjales është pendu në vetë vetën e ti, për derësa është duke ndirë keqarë. Dhe kjo është do thotë ajo kushti i parë. Kushti i dytë është që të i vendosur që mos ta ripërsëris më atë mëkat. Me më një fjalë mos të kthehet në mëkatet apo në mëkatin që e ka bërë në të kaluarën, po të i vendosur që ta, ta lej atë atë gjuna të cilën e ka bërë dhe ti kthehet Zotit të Madhëreshëm. Dhe kushti i tretë është me i kërku falje Allahut të Madhëreshëm, qoftë në vetmi, qoftë pas namazeve, qoftë në situata dhe rrethana të ndryshme, vazhdimisht me thënë astaghfirullah o Zot O Zot, më fal mua për gjunohat dhe ato mëkate të cilat i kam bër. Pavarësisht ai konkretizon fund të drejt për drejt me thon filan mëkatin apo në përgjithësi mëkatet. Kjo nënkupton kjo kërkim falje tek kë Allahu Xhelalu Ala shënohet si vepër e, e cila ngritet tek Allahu xhala ala dhe pranohet pendimi. Kto janë përgjithësi ato kushte të cilat duhet të realizohen. Megjithse disa mëkate të tjera e kanë edhe një kusht dhe ai është nëse vërtet ai mëkati të sin e ka bër ka qenë marrja e, e haku të dikujt sikurse ka ka marr një pasuri të dikujt ose ka e ka ofendu dikën ose ka fol keq për dikën, e ka përgoju dikën, do thot mëkati ka të bëj me një veprim të keq që ja ka bërë ndonjë ndonjë personi të të, të caktuar, edhe atëherë në këtë rast kërkohet si kushti i katër, po e them për të për të qenë pranuar ai pendim është që ky person që t'ja kërkoj halallëkun ati personi që i ka bërë ja ka bër atë kësaj. Nëse është pasuri që ja ka rëmby apo ja ka marr, t'ja kthej atë drejt për arsye se ajo i takon atij dhe nëse është që e ka përgoju, ka fol keq për të, atëherë ti kërkoj hallallëk dhe në për ato mezdise ku ka fol keq ta përmirësoj imazhin këtij personi duke e përmendur dhe përkujtuar për për punë të mira. Dhe, dhe kjo formë e veprimit është në nënkupton edhe e, si do thotë konsiderohet një nga kushtet për cilat të cilat duhet të realizohen për me qenë i, i pranuar pendimi tek Allahu i Madhreshëm. Dhe nëse bëhen këto veprime së bashku të gjitha, atëherë neve themi që personi i këtil, i cili ka bërë gjenoha, pa varësi se shfar gjenoha, qoftë edhe, edhe ka bërë shirk i dhujtari, ose ka bërë të këshiat më të mëdha që mund të i bëjë njëri në këtë kët jetë, atërë nëse i realizon këto kushte dhe e përmirëson vetën pre ati momenti që është pendu, atërë në islam ato gjera fshihen edhe të ka lau gjela ala,

të cilën nuk mund ta kuptoj askush tjetër përveç robit i cili e bën e realizon atë pendim edhe krijuesit e tij Allahu te plotfushëshmi Zoti i dimë më shumë. Po ka shenja që mund ta kuptoj robi. Po që ka shenja. Ndër ato shenja i përmendam në pak më herët është që përmirësimi i atij personi. Nëse ka sheni një njerëz i cili ka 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 marr një rrugë më herët, ka pas një rrugë të keqe dhe tash është pendu, atëre uh, shenjat e pendimit në e ti, në sjelljet e tij, në veprimet e tij, në përkushtimin e tij të sin e ka ndaj Zotit të Madhërisëm, të gjitha këto janë shenja shumë të qarta që aludojnë se vërtet pendimi i personit të ktill është pendim në i i i pranum Allahu i plotfuqishëm, Zoti i dimësimit. Pytja radhes është, kam agjëruar këtë Ramazan dhe kam filluar ta fali namazin, por se po mund ta fali regullisht dhe po më shumë. Shfar me këshilani? Po, ky balavacim është një, një fenomen i cili fatkesisht e, me të balavacohen në disa, disa e, musliman e, të cilët e, e përgjadisin vetën e tyre para, pak para hyres Ramazane që do të ndryshojnë në jetën e tyre gjdo gjë, dhe ajo atmosfera Ramazanit, agjerimi, pastaj prezentimi në gjami, pastaj dëgjimi ligjeratave, fatmirësisht edhe mediat tona, në në kohën e Ramazanit pak mundësia nëpërmjet medieve të informohemi dhe të dëgjojmë rreth Islamit është më më e madhe dhe ai kontakti i vazhdueshëm i këtij besimtari me informacione dhe me praktikën islame dhe me gjëra të cilat e nxisin arritjen e devotshmërisë E, janë mekanizma që ndikojnë tek ai që gjatë muajit Ramazanit vërtet të i përkushtuar dhe të nga ata të cilët edhe i fal namazet në kohën e caktuar në formën më të mirë, edhe e agjiron Ramazanin mirë, edhe e ruan gjuhën e tij, edhe nëse bën ndonjë punë vazhdimisht e ka në ndërdijen e tij se ai është në momentet e Ramazanit një kohë e cila nuk është si kohët e tjera të rëndomta e të gjitha këto e, ndikojnë tek ai që ai të në në rrugën e hajrit dhe, dhe mos të ketë probleme të neglizhimit namazit apo lënjes së punëve të të mira për shkak të kësaj rrethane që e përmenda pak më herët. Por pasi të kalon Ramazani, atëherë sikurse njëri u uh, ka qenë në një formë sistemit edhe e ndinë vetën pak ma të relaksum, pastaj edhe ndoshta uh, forma e jetesis të sënë e ka bërë ai para Ramazani mënyra, se kur është qu, shkuar janë punë, aktivitete me cilat është marë, s'jel janë familje, me shoshëri të gjitha, si kur se këthehen në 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 sistemin i cili ka qenë para Ramazanit, pastaj në tërë këtë rikthim, që ai ta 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 t'ia bashkan ngjess edhe faljen e namazit edhe përkushtimin në një formë ndoshta është pak del në një formë në mos përputhje. Prandaj un po e them që ajo çfarë duhet më parë me bër ky shikues që për të për të qëndruar në atë që ka qëndruar gjatë Ramazanit, së paku në faljen e namazeve edhe kryerjen e disa veprave që janë shumë domosdoshme në Islam është që të rishikoj mënyrën e jetesës që e bën mas Ramazanit, sistemin e jetës, ta ketë parasysh shoqërinë me cilën shoqërohet, për arsye se shumë un jam më së i bindur se shkak shumë thelbësor që besimtari ta fal namazin apo ta neglizhoj namazin ndërlidhet në në formë të drejtë për drejtë edhe shoqëria me të cilët ai shoqërohet. Për arsye se ata ndikojnë edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në një hadith, "Al mar'u ala dini khalilihi", se njeriu është në fen e dostit, mikut të tij, për arsye se ndikohet nga të tjerët. Prandaj ti bëj një rishqyrtim shumë serioz shoqërisë me të cilën shoqërohet dhe kontaktet me persona të cilët i kanë kontakt për arsye se ato ata mund ndikojnë në formë të drejtë për drejtë që ai ta neglizhojë namazin, prandaj ti bëj një rishqyrtim kësaj. Pastaj edhe mënyrës të jetesës, t'ia ja bëj vetes qartë se ai me futjen e Ramazanit ato ndryshime të cilat i ka bërë në atë form, ato ndryshime nuk duhet t'i bëj t'ia ja ta bin vetë vetën e ti ka, që kanë qenë për një kohë caktuar, ai ka qenë në Ramazan dhe pas Ramazanit prap të rikthehet në jetën të cilën e ka pas më herët. Asë si kjo formë e të logjikuarit edhe të perceptimit të të të, të situatës, kjo ndikon shumë që ai pas Ramazanit ta ndi vetën një lloj një lloj lirimi, një lloj shlirimi, më thon shumë drejt për drejt dhe prap rikthim në jetën e mëhershme. Kët duhet ta anuloj vetes e tij dhe ta ketë parasysh, po them në formën dhe mënyrën më drejt për drejt, se ai Zot për të cilin ai ka shprehë devotshmëri dhe përkushtim ndaj tij, ai ka qenë Zot i Ramazanit, po edhe Zot edhe i ditëve dhe muajve të tjerë të cilat vijnë pas Ramazanit. Dhe ta ketë parasysh se ato veprime të cilat i ka bërë, ai i ka bër për hir të Allahut të Madhërisëm e jo në formë të detyrueshme vetëm pse ka qenë Ramazan edhe po i bëj këtë kur të kalon Ramazani atë në Milan po ta ket parasysh se ato veprime ka bër për hir të Zotit dhe Allahu është mbikëqyrësi jo në çdo veprim dhe në çdo sjellje të cilën e bëjmë Prandaj ndaj ta ketë parasysh se a i Zot e, është ende dhe do tjetë përherë me të edhe në ditë tjera të, të cilat vinë pas Ramazanit mujë tjerë dhe ta ketë parasysh atë njenin të cilin e ka pas në ato momente kur i ka kryat të veprime në Ramazan, faljen në namaz, namazit për kushtimin e kështu me radhë, ta ta rifreskojnë vetën e, e tij dhe ta ketë parasysh an bikshyrë të Allahut të Madhreshëm dhe kur të dëgjon ezanin apo të hyn koha e namazit për ta falur ta ketë parasysh se Allahu xhalla wala ashtu siç e ka pas atë ndjen gjatë Ramazanit ta ta rikthej dhe rifreskoj se ati i drejtohet edhe në faljen e drekës që është jashtë Ramazanit edhe në faljen e kindis e akşamit e kështu më radhë ë kjo ishte e dyta e treta që është e domosdoshme si ta ket parasysh është se ky person duhet ta ketë parasysh shumë se për të për të mbajtur imanin e tij, për të mbajtur besimin e tij, për të mbajtur përkushtimin e tij ndaj Allahut të Madhërisëm, ka nevojë vazhdimisht të ta vetë e, rifreskoj vetveten e tij qoft me informacione rreth islamit, qoft edhe me dëgjimin dëgjim e ligjëratave nga hoxha llart ndryshëm apo leximin e librave të ndryshëm që flasin për islamin dhe shpjegojnë madhështinë e islamit, madhështinë e, e, e besimit në Allahun e Madhëshëm, për arsyesë se nëse zemra jon, shpirti jon nuk ushqehet me besim të pastër, atëherë nuk ka mundësi që ai ajo zemër të jetë e përkushtuar ndaj Allahut të Madhërisëm, të jetë e përkushtuar ndaj krijes së obligimeve ndaj Ti. Prandaj ta ket parasysh eh, krahas asaj që them ta eh, që i thash pak më herë ta ta përzjedh shoqërinë e tij dhe mos shoqërohet me njerëz që i ndihmojnë atij në në neglizhimin e namazit dhe veprimeve eh, praktikës islame, të mundohet ta kompenzojnë në shoqërinë dhe ata njerëz me cilët është falur në safe të namazit, me ata të shoqërohet, me ata të mbaj kontakte, me ata të prezantojnë në, në tubime të të cilat i bëjnë apo së bashku i bën me ta, për arsye se këto ndikojnë në, në formë të drejtë për drejtë që ai ta të mbaj do thot atë lidhje me me krijuesin aty ashtu e ti ashtu çuçi ka pasur edhe gjatë kohës së Ramazanit. Mendoj që të gjitha këto dhe po e përmbylli me me një fjali do të mundohem që ai për tu për të qenë nga ata të cilët do të vazhdojnë në mirësi dhe në fal namaz, duhet ta ketë parasysh që ti bëj një një perceptim tjetër të jetës jo ashtu siç e ka pasur para Ramazanit. Për arsye se në, nëse vazhdon ta perceptoj jetën ashtu siç e ka perceptuar para Ramazanit, atëherë vërtet ai do të ketë probleme sikurse kjo të cilat ky problem të cilën ai po e përmend, po ta bëj perceptimin në frymën e besimit në Allahun e Madhërisëm dhe në frymën e arritjes së devotshmërisë së vazhdueshme në rrugëdimin e tij të cilën e ka marr ai dhe ka zgjedh me plot dëshirë dhe me plot ndjenjë ashtu siç po e përmend kët, dhe nëse e bën këtë ndryshim në në këtë perceptim dhe në këtë formë të kuptimit të jetës, unë besoj që edhe këtë përtaci dhe këtë neglizhencë do ta kaloj shumë shpejt dhe do të jetë prej atyre të cilët do i qenë vend të qëjnë në vend urdhrat të Allahut të plot fuqishëm. Zoti i mëshmirë. Një shikues e jona thotë se e, kur jam martuar e re familja e burrit ma kanë hequr mbulesën. A mund të mbulohen tash sërish? Pa pavarësish asaj që farë ka ndodhur në të kaluarën, nuk du të komentoj as të sharaj, them që e, nëse jënë rëthanat edhe mundeni të mundë mbulohëni, mos e pritni as moment të kaloj as një moment, as një qast e ju esni es një Por rikëthejni atë mbules të cënë e këni pasur më heret, për arsye se kjo nënkupton edhe rikthim të kë Allahu i plotë fuqishëm, dhe ajo çfarë ka ndodhur në të kaluarën pavarësisht po e them edhe një herë nuk duhet të komentoj cilat kanë qenë rrethana atë keni veprum mirë apo jo them që ajo është një e kaluar dhe duhet ta mbyllni atë faqe dhe atë formtë jetëses dhe ta hapni një faqe të re e cila nënkupton në edhe kthim tek Allahu i plotfuqishëm me praktikimin e mbulesis e cila është një obligim fetar për një për një themër e cila arrin moshën e pjekurisë dhe kjo në asë një formë nuk, nuk nuk kupton se për dhejë ju një herë e keni bërë mbulesën, pasaj e keni shpërfil që, që nuk ju lejohet apo nuk është e drejt që të rikëthejnë në asë për arsye se njëri ju ka mundësi nga një herë të bëjnë dhe një vepër të mirë, por si rrathan i, i e, gafletit si i themi hutis apo neglijshensës, e kështu me radhë ta, ta lej anash, dhe pastaj të kthjellët edhe ta kuptoj gabimin dhe ta përmirësoj veten. Prandaj kjo çfarë ju dëshironi të bëni është do thot një përmirësim apo të themë më mirë një ripërmirësim të atij gabimit të sin e keni bër më herët dhe me formën e rikthimit të mbulesës në, në kupton edhe edhe ripërmirësim të atij gabimit të sin e keni bër më herët. Zoti i dhe më i mirë. Një shukës tjetër thot, kur shkoj në gjami dhe lidhëm në namaz, me kap një loj frike e papër A është loj vezvese, apo shfarë? Kjo mundet shumë me qenë vezvese, për arsye se ka mundësi shejtani, në përgjësi, shejtani është kryes e dopt. Edhe mënyra dhe forma si e e bën njeriu të të devijojë dhe të mos jetë i përkushtuar ndaj Allahut të Madhërisëm, është kjo formë e cytjes dhe vezveses edhe futjes së frikës në zemrën e besimtarit për të për të lënë do thotë rrugën e Allahut të Madhërisëm edhe për të marr rrugën e e, e, e jo të drejtë. Ë pastaj gjithashtu edhe shejtani faktikisht e cyt njeriu ato gjëra që është i dopt. Ë po e marr një shembull si si thjesht Nëse e marrim një njeri i cili e ka pirë duhanin apo e ka pirë alkoholin, them pak më më drejt për drejt, dhe e ka pas si shprehi dhe e ka pas qef me me pirë, do thot alkoholin, dhe dëshiron me vendos me lan atë për hir të Zotit. Atëre, shejtani, pasi ajo është i dopt karshi atësaj praktike, se është mësu, i ka, e, ka pas një praktik, një shprehit vazhdushme, atëre, shejtani fillon me cytë se ti s'ke mundësi me lanë këtë, atëre, ti e, i dopt, ti s'mundësh me i baba, vazhdimisht bën shbën cytje shejtani ati që me e dopsu dhe karshi lënjës e këti më, më kati me u dhe me thanë se unë nuk muj me ba këtë edhe me e, me e praktiku. Na në anën tjetër, nëse një person i cili kurrë nuk e ka pi alkoolin edhe kur nuk ndin do të thotë një lloj ë ë ndjenje që duhet apo se ë, është mirë me pi e kështu me radhë, shejtani nuk e cyt atë atë person në pirin e alkoolit. Për pra arsye se është një gjë që e ka shumë vështirë apo të pamundur që atu me adopsu njeriu edhe me e, me e përdor apo me e pi alkoolin i tillë. Por atë e citon diku atë e e cyt në diçka tjetër që është i dopt. Prandaj aty e cit dhe në fo, në këtë formë arrin të thotë që të të depërtoj tek ai. Tash edhe tek ju unë mendoj se ju në vetë vetën e juj e, e kini do thot atë ngjenin ose faktikisht në kaluarën e juj keni pas një lloj frige të kësaj natyre dhe shejtani e din personalitetin e juaj dhe e kupton që nëse arrin që ju kur të niseni në xhami ose kur të lidhen në namaz kështu me radh, arrin dhe të thotë me au rikthy një kujtesë keqe apo një një frikë të sunë keni pas më herët e kështu me radh dhe arrin të depërtojnë në zemrën e juaj dhe të rikujtoj këto këto kujtime të këqija. Atër e kuptën se ka mundësi ju nga ajo frikë që ti largohë namazit, atër aty që ndronë shëjtani. Prandaj ju nuk duhet ta, ta lejoni që shejtani të vazhdojë në këtë çytje dhe depërtojë që ju të të dorëzoheni, por ju ju duhet ta kuptoni mirë se fuqin më të madhe që mundet me arrit besimtari, njeriu në përgjësi është nëse aj e forcon lidi në mes vete dhe kryusit dhe duhet i bëni një vlerësim tjetër namazit. Mos ta kuptoni namazi është një veprim apo një po e them thjesht nuk është një obligim që duhesh me kry, po duhet ta kuptoni është një lidhje, një lloj komunikimi që ju e bëni tek me me krijuesin e juaj dhe ta kuptoni se ju kur të lidheni me, me në namaz, atëherë ju jeni jeni në lidhje të drejtë për drejtë me krijuesin e juaj, Allahun e plotfuqishëm. Dhe kur e lexoni për shembull uh, Fatihan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ju faktikisht jeni duke komunikuar me Zotin e juaj, me krijuesin e juaj. Për arsye se Allah pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë në një hadith,

çu i mshirshmi i gjithë mshirshmi atëherë Allahu xhalla wala thot ka ka dëshmu robi im do thot se unë jam i mshirshmi dhe gjithë mshirshmi e kështu me radh pra për çdo fjalë të sin ju e bëni e, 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 keni përgjigjen prej Allahut të Madhërisëm dhe komunikimin me me Zotin e juaj dhe në fund të hadithit se hadithi është i gjatë kur thuhet ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta do kur fillon duaja o Zot o drejtona në rrugën e drejtë në rrugën e atyre që ti ju ke dhënë begati e kështu me radh Allahu xhala ala thot li abdi ma sa'al që zob, zob robi tim do t'i jap atë që ma ka kërku. Pra ndaj, ti faktikisht je në lidhin e drejt për drejt me zotit ton, kryusit ton dhe vetes. Edhe në këtë lidhje mos lejot që dikush si kurse shejtani t'ju cyt dhe t'ju largoj nga aj preokupim dhe nga aj, ajo lidhje që ju dëshironi t'a kryoni me zotit me me krijusin e juaj. Prandaj shikoni situatën kështu. Pastaj kur shkoni në ruku, po thu subhana rabbil azim, qoftë i larësuar Zoti im i cili është shumë i madh. E pastaj kur shkon aty po thu subhana rabbil ala, në i lartësuar Zoti i pastër, Zoti im i cili është më i larti. Prandaj ti mundohu do thotë ti kuptosh ato lutje që thuhen gjat namazit dhe kjo ndikon që të arrin të kuptoni thelbin e namazit dhe nëse e kuptoni thelbin e namazit atë atëherë gjithsesi këto kjo frikë dhe ky kjo çytje e cila ju arrin prej shejtanit nuk do të ketë kurfar efekti që ju ta vazhdoni rrugën e hajrit zotit të mëshmirë. Pra ky shikues do të vazhdoj me falen namazit. Gjithse si, po gjithsesi. Po të Gjithsesi të vazhdoj, por thash edhe një herë, do thotë ti bëj një rishqirtim edhe një një qasje pak më ndryshe namazit si adhurim të cilën po e kryen gjatë ditës pyetja radhës është thotë pse në Kur'an Allahu i referohet vetes me termin e. Po, kjo është një pyetje që vazhdimisht bëhet prej disa uh, njerëzve që e lexojnë Kur'anin, ndoshta dhe ju bën përshtypje uh, dhe kët e kanë sqaru ulemat posaçërisht komentatorët e Kur'anit pse në disa vende Allahu xhalla wala i referohet vetes se ti në veten e parë njëjës un në disa vende i referohet Allahu xhalla wala vetes se ti në veten e, e e, e parë në shumë, së do thotë ne. Dhe fillimisht temin se kjo në gjuhën arabe është shumë normale. Nuk ka, do të thotë, dishka ë do thot është e aplikueshme sikurse edhe në gjuhë të tjera neve kemi si rastin konkret gjuhën angleze e vetën e dytë do thot nuk kemi shumë snjej si do thot është e njejtë dhe kjo është formë e shprehjes e cila është shumë e, e normale dhe është e, e pranuar edhe në gjuhën angleze nuk ka ndonjë komplikim e, në gjuhën arabe përdorimi i vetës së parë e, par, e njës, apo vetës së parë shumës, të dyja janë do të thotë pranueshme dhe në gjuhën në, e, e gramatikës dhe në në letërsi, domthonë në letërsinë arabe apo të them më mirë në në shprehjet e belagës në form, formulimin e shprehjeve janë shumë të pranuara dhe të aplikueshme jo vetëm në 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 Kur'anin famlart, por edhe në në poezi të ndryshme gjuhës arabe, në të kaluarën që janë shkruar edhe para zbritjes së Kur'anit, është e aplikueshme dhe nuk ka nuk ka diçka e të pa të rregull kjo. Dhe kjo është përgjigjja e partisë në kanë e kanë kan dhënë komentatorët e Kur'anit në lidhje me përdorimin e vetes së së par shumës në e, që Allah xhalla ula ja atribon vetes së tij. Kjo nuk nën kupton se ka më shumë se një Zot në asnjë formë ashtu si që mund dikush nështan, në, t t në në të fus huti në ajetet koranore ku përmendet kjo, mirë po kjo nuk është e pranushme në asje formë, edhe kjo është përgjigja e parë për arsye se kjo është e aplikushme edhe e njohër në, në stilin dhe në gjuhën gju gju arabe dhe nuk ka kur farë far, pengese që kjo të përdoret dhe në këtë formë do thotë të, të shprehet njeriu për veten e tij, do thotë në formën e shumës, e as më pak Allahu xhalla wala për veten e tij. Ëh dhe përgjigjja e dytës në e kanë bërë disa komentatorë të Kuranit është se kjo formë e shprehjes synon do thot me tregu madhështinë dhe dhe shëntërinë e Zotit të Madhërisëm se ai është më i madhi, ai është do thot sunduesi absolut i kësaj gjësie, ai është krijuesi i vetëm dhe e shpreh në formën njëjës, në formën veten e parë në në shumës për të tregu madhështinë dhe fuqinë e Allahut të Madhërisëm që është absolut në të gjitha aspektet. Dhe për këtë shkak Allahu Xhelaula e ka përdorur do thot këtë formulim do thot në në veten e parë do thotë në, në shumë zoti edhe më së Osh ne do të bëjmë një shkëputje shkur të shkurtër për të vazhduar me temat e pyetjeve të tjera. Ndërsa ju shikues të nderuar që ndroni edhe në temë TV, kthehemi pas pak. Mi shtë të pisë si të visë, jemi rektuar së rishë në studi për të vazhdoar me pjesën e dytë të emisionit. A të rëhoj që pytja radhës është dhe e kam dashur një djallë dhe e kam njëthuar familjen për këte. Familja ka refuzuar dhe unë jam pajtuar me vendimin e familjes, por a i dëshiron të flasë me mua edhe, edhe pse së mund të jemi bashkë. Si të vëpraj? Fili mishë nëse kini vendosur e, ta e, do thot, të pajtoheni me vendimin e familjes dhe kjo gjithës i kato ato për për parësitë e veta për arsye se ne vazhdimisht kur pyetemi për këtë pyetje po kem problemin se si me si me ndërlidh në mes të vendimit që e ka zgjedh vajza po e them kushtimisht kryen veti dhe mos pajtimit të familjes dhe mundomi të bëjmë një lloj një lloj për afrimit të kësaj mirë po në rastin konkret unë prap duta po të ndsej që duhet më pas parasysh që familja nëse refuzon ose ka mendim ndryshës se vajza për në lidhje me një me një djalë të caktuar atëre duhet ta kem parasysh se këtë këtë vendim nuk e bën si rezultat i, i, i dëshirës që ti bën kësh vajzës së tyre larg asaj ashtu siç mund disa vajza të avë ta ta vendosin veten e tyre në situatë se familja nuk u ka dhën atyre të mirën në asnjë formë për arsyesë se nuk ka asnjë prind nuk ka as një nan edhe bab që ja don të keshin vajzës e, e, e djalit të tyre. Madje ata janë në gjendje që veten e tyre ta vendosin kesh, për të për të parë hajin edhe të mirën fëmitë e tyre. Prandaj në asnjë formë kjo nuk duhet të të, të vlerësohet nga vajzat dhe djemtan që nëse prindrit nuk shprehin një lloj miratimi në lidhje me ato uh, zgjedhje të cilat i bëjnë që të shikojnë me sy se prindrit atyre nuk u lejojnë të bëjnë zgjedhjen e më të mirë, se këtë e bëjnë për inati e kështu me radh, pavarësisht uh, ku mund të jenë ato shiyet dhe mos pajtimet e prindërve në, kët, në këtë në këtë rrethon po un vetëm duhet ta them që e, nuk duhet të bëhet analiza se prindrit ja dojnë të keqen fëmijës së tyre në asnjë formë. Kurse në rastin konkret, nëse ju keni bërë këtë zgjidhje, un prap nuk e kuptoj, do thot e, apo nuk është e qartë mosha juaj, un them që ju në asnjë formë nuk është mirë, nuk është e drejtë dhe nuk është e lejuar edhe nga parimet islame që të vazhdoni kontaktin me atë për arsye se e tëra kjo do t'ju shkaktoj juve shqetësim, do t'ju shkaktoj juve shqetsim, ju shkakto juve madje edhe edhe ndoshta edhe largim nga ai vendim të cilin e keni bër, pastaj edhe të futeni në telashet të, të, të kësaj natyre. E keni bër këtë vendim, atëre lejeni këtë, thotë ashtu të prerë dhe ndërpriteti kontaktin me atë me atë djalin në fund komplete, qoftë me me mjetet sociale, do thotë Facebook ose me telefon e kështu me radhë dhe filloni ta vazhdoni jetën ashtu siç e keni vazhduar sikurse kur nuk e keni njohur këtë djal dhe nëse jeni në shkollim vazhdoni shkollimin nëse jeni në ndonjë punë vazhdoni të thot atë të cilën jeni duke e bër dhe shikoni hajrin ku Allah xhalla ula ja u hap dyert dhe aty inshallah do ta gjeni hajrin. Nëse ju vazhdoni kontaktin, atëherë do të ballavaçoheni me shumë vështirësi, të cilat janë edhe ajo lidhje kontakti i vazhdueshëm, pastaj krijon edhe një lloj lidhje emocionale e cila pastaj kthehet edhe në dashuri të ndërsjellë, dashuri e cila prap nuk ka mundësi të, të kurorizohet me martesë ose me fejes për shkak të vendimit të sin e keni bër, prandaj në asnjë formë mos pranoni do të thotë të mbani kontaktin. Nëse dëshiron ai djali prap të vazhdojë me juve apo insiston atëherë pas një kohe, qoft pas një viti apo 6 muaj apo 2 viti le të bëj kërkesë edhe një herë dhe le të tentoj edhe një herë në asnjë form duke mbajtur me kontakte me ju për arsye se mbajta e kësaj kontakti, do të kësaj natyre të të kontaktit krijon do të, të shumë shqetësime dhe dhe probleme pastaj në vazhdimin normal të jetës së kësaj vajze, për arsyeja se vajza neve dim, natyra vajzave janë shumë të ndjeshme, ndikohen shpejt, emocionohen shpejt, pastaj edhe futen në në dashuri shumë shpejt dhe këto mund të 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 shkaktojnë pastaj probleme për shkak se është e pamundshme që kjo lidhje të korrizohet me fejes apo martes dhe këtu kryohen pastaj edhe, edhe pak dhe dëshprimet edhe, edhe problemet të, të natyrave të nërëshme. Zotit e dhe mësë mirë. Shiku si një radhës së qëtët, a pranohet abdesi nëse i kam duart me kanë, po ashtu edhe namazin? Po, pranohet abdesi, pra arsuj kjo praktikë është ka qenë e njohër edhe në kone pegamerës a sëllëm që të lyhen duart me kanë, pastaj të marrën abdesë. Pastaj gjithashtu edhe përdorimi i kanës nuk është një lloj preparati apo një lloj lënde e cila e mbështjell sikurse ngjyra konkrete e cila ndoshta e mbulon pjesët të cilat duar të, që kur të marrim abdes mos të depërtoj uji në lkurë e kështu me radh, për arsye se kana në një fund depërton në lkurr, por nuk e mbështjell ato që mos lejoj të depërtoj edhe uji në të, Zoti i mëshmirë pyetja e është nganjëherë nuk ka mundësi ose vend të falen në ndonjë vend të përshtatshëm, a lejo dhe a pranohet namazi? ë nuk e kam shumë qartë në namazin e automobil. Nuk, nuk e kam shumë qartë me kuptimin vend i papërshtatshëm, se pejgamberi sa selam i kanë dalur disa vende të falet namazin, ndër ato vende janë ku banjët publike ku kryhet nevoja, pas taj vendet ku vendosen devet e kështu më radhë, dhe ajo parimin për zjësi vende ku jenë të pista, ku kanë dy të cira e kështu më radhë, në prato vende nuk liot falja namazit në asnjë formë. Kurse nëse jenë vende tjera, si kurse mund jenë koridorit, po themë kushtimisht... Në automobile ka mua si shamo shikus... Falja namazit në automobil, themi që nëse është mundësia që të realizohen kushtet e namazit, sikurse është qëndrimi në këmbë, pastaj bërja rukus në mënyrën e rregullt e sejdës e kështu me radhë, nuk ka gjatë të keqe. ë nëse është do të thotë mjeti autobus e kështu me radhë. Mirë po kjo në makinë nuk ka mundësi të bëhet. Pra arsyesa në, në makinë vetëm ulur mund të qëndrosh në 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 të, pastaj falja namazit duke e shpërfill çështjen e e e qëndrimit kam, pastaj edhe kryrës, rukus, edhe sejgjës në formën, si është e kërkuar në islam, kjo nuk duhet të shperfilët edhe të lijet, përveç në rastet të jashtë zakonshme, kur nuk kemi mundësin asë një formë, ta krymë në mënyrën e, e, e regullë. Po temë nëse jemi në një automjet dhe ka ardhë koha e namazit dhe koha është afru shumë dhe ti insiston që të ndalet vetura dhe nuk ka mundësi mund të dal, pavarësisht çfarë rrethande, atër fallesh ashtu. Mirë Mirpo nëse ke mundësi me dal veturën qoftë edhe në në rrugë, në trotoar, e ndal atë në një çesh, e fal namazin, e shtron diçka ose edhe nuk shtron fare, e fal namazin në mënyrën kthehesh ka kibla duke qëndruar në këmbë për gjysë e fal fazën dhe vazhdon rrugën. Kjo është ajo e drejta që duhet veprohet dhe nuk duhet njerit ta ndi veten e, në siklet pse po falet në rrugë. Pra arsye se ndoshta për dikun or diçka shumë e e e pa po kjo është shumë normale. Një njeriu do të thotë të ndalet në një qosh, sikurse që ndalet me pushu, me pi ujë e kështu me radh, ndalet e shtron një vend, qoftë edhe në ndonjë qosh nëse e ndin veten jo komod në ndonjë vend që nuk duket shumë, atë ndalet e fal namazin dhe vazhdon rrugën. Dhe kjo është e drejta që duhet të veprojë besimtari, se sa të falet duke e shpërfill qendrimin në këmbë dhe rukun e sejdën. Zoti dhe mësmiri. Një shikus të të jam një djal 15 vjeqar. Shfar me këshilloni të veproj me prindrit të cilët më ndalojnë të falë? Në pytje e më kur fola për raportin e mes të prinderve dhe, dhe vajzës, po vje mirë që është bëgë kjo pytje, për arsuje se më dukë që nuk sëqarova mirë një qështje. Mm -hmm. uh, unë thash atje uh, shumë qartë se duhet kuptoj uh, një riu që prindrit uh, ka rëshif misë të tyre në asë një nuk kanë dëshirë që atë të ashohin keqë ta shohin do thotë që ai dvuaj apo ta shohin që ka marrë një rrugë të keqe në asnjë formë. ë dhe thash pak më herët bile prindi është në gjendje që veten e tij ta, ta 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 sakrifikoj për ta parë do thotë fëmin e tyre në në rrugë të hajrit, në punën e mirë e kështu me radhë. në rrethana të këtilla që disa prind shqetësohen ka shih fëmijëve tyre që fillojnë të falen, posa që në këtë moshë të re kur fëmia i ka 12 vjet, 13, 14, 15, 15 e kështu me radhë, atëherë duhet pak të bëhet një lloj analize se pse vall ndodh kjo. Unë mendoj që shkaku i kësaj është se ata prindër kanë informacione jo jo të mira karshi islamit. Me një fjalë kanë paragjykime karshi islamit, dhe këto para gjykime mund jenë rezultati i asaj se çfarë dëgjojnë ata në për media, se çfarë bëjnë besimtarët muslimanë dhe kjo në formë drejt për drejtë ndërlidhet edhe me ekstremizmin e rrezikshëm apo terrorizmin e cila është duke u, u promovuar nga disa çarte të caktuar dhe prindrit kur e shohin fëmin e tij që është duke shku namaz, dhe gjatë mramjes dëgjojnë në për analiza që bëhen në për debatet të ndryshme televizive që e, ata ata djem që prejnë koka atje dhe bëjnë dhe thotë veprimet të, të ndaluara po e them në formë të drejtë për drejtë që i ndalën edhe vetë Islami, disa analistë thonë se këta djem janë shkollu apo janë trajnu apo kanë marrë do thotë edukimin fetar në përgjamia dhe është shumë normale për një prind që fëmin e tij me dorëzu me qunë në një xhami që mundet nesër me dal një person i cili ai fëmijë me dal domthonjë që prin koka ose diçka shqetësuese. Dhe duhet ta marrim shumë shtrut këtë se për një prind i cili në rand të parë e refuzon këtë, do të thonë e, e, e tij është e drejtë. Po e them kushtimisht e drejtë nëse nëse e kim parasysh paragjykimin të cilën e ka ai e, karshi islamit dhe muslimanëve të cilët shkojnë në xhami në formë të përgjithshme. Prandaj këta prind kanë nevojë për një senzibilizim, kanë nevojë për një sqarim dhe për një informim do thotë të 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 qartë, drejt drejtë për drejtë karshi islamit. Dhe këta prindër kanë nevojë të sqarohet atyre që islami jo që nuk e trajnon dhe nuk nuk e mëson besimtarin që të bëhet ashtu i rrezikshëm, po në fakt i lufton dhe është kundër atyre veprimeve të zot i bëjnë ata njerëz, qoftë edhe nëse i bëjnë me, me ngjyrimin islam. Prandaj un them këtij djali që ti ta kesh parasysh këtë çështje të tyre dhe mos jesh shumë ë me thon e, kushtimisht e, shumë i arrogant do thot në këtë kërkesë të cilën e bën, për arsye se kjo ndoshta i bën që prindrit edhe më shumë të shqetësohen që vallë ka filluar të, të të realizohet një synim apo një parajykim të cilën ata e kanë. Po të mundohesh do thot të jesh i qetë dhe të shpjegosh edhe pse jeni do të thonë mosh të re ato gjëra të cilat i din karshi Islami tua shpjegosh prindërve dhe mundësisht në atë xhamin të cilin shkon të ti të krijosh një kontakt me atë xhën, imamin e asaj xhamie dhe të mundosh të bësh një lloj afrimi në mes atij xhë dhe familjes suaj që ai xhë njihet me familjen tuaj, me prindërit tuaj dhe ta kuptojnë se xhëja tek i cili ti fallesh apo mëson diçka, nuk është një njeri i cili i ka prirje për këso gjëna edhe është nuk është një njeri që i bën këto e thirë, do të të mësoj, gjera që ata të qetësohën zë kuje duke shkute. Pra ndaj kërko për i prindrëve që edhe prindrët të shoqërojnë ty në gjami, qoftë edhe atë hoxën me thirë në, në, në shtepi që të bisedoj prindri juaj, qoftë edhe e, nëse kini dikën të afert prej hoxalarve, ose edhe për njerëzë dhe që falen, që ata të kryojnë dhe thot kontakte me prindrit e juaj, që të shpjegojnë dhe të largojnë ato para të sletë i kanë karshi, karshi e, islamit në përgjësi. Mirë po mundën edhe mos me qenë këto, mundën me qenë edhe arsyje tjera të këpërindrit, ndërshëta kjo ka të bëhet, nevoj të bëhet sharime edhe aspektit psikosociale se sa do thot vetëm vlerësim sheriatik që a mengu fëmia prindrit e ti apo mos mi dëgju do thot për këtë kërkesë të tyre. Për arsye se disa prindër kanë parajykime që nëse fëmia fillon të falet, atë ai mundet me lan shkollimin, mos me mos me qen i i mirë në mësime, me lan anash do thot shkollën e kështu me radh dhe nga kjo frikë do thot nuk e lën me shkuën xhami për shkak se me, me qen më i mirë në shkollë dhe kjo duhet vazhdimisht të thotë edhe për këtë frikë të prindërve fëmia të punojnë në atë formë që të tregojë se përputhja në mes të shkuarjes në gjami dhe arritjes së suksesit në shkollë është diçka obligative, jo diçka të thotë që në thotë njën ndërlida në mes vete në formë dhe njërën më të prejt. Mund tjetë arsye tjetër që disa pej prinderve e, kanë para gjykime që islami është një fe e cila është një fe e kaluar, dhe thotë një fe e cila... E, ndoshta ka vlerë për një kohë caktuar, kështu me radhë tash duhet duhet mirë me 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 gjëra të tjera dhe marrja me fe, ashtu thot humbje kohë, edhe kjo duhet sqarohet me prindër. Prandaj rrethanat e, e, arsyet se pse prindrit mund të e refuzojnë që fëmia e tyre të shkojnë xhami mund të jenë nga më të ndryshme disa prej të cilave i i përmenda pak më herët. Prandaj fëmia duhet ta ketë parasysh këtë këtë e, qasje ndaj prindërëve të, të ti, prandaj të mundohet të sensibilizoj familjen, të mundohet që edhe aj e, e shkuar jenë gjami apo praktikim islamit tjetë në formën e, e jo një hershme, po duke së bashku me, me atë djalin të, të informon edhe prindrit, edhe mendoj që me kalimin e kohës edhe prindi kur e sheh do thotë që nga falja e namazit, nga shkuarja në xhami, nga shoqërimi me njerëz të cilët nuk shkojnë në bastore, nuk shkojnë pas punëve të këqija, nuk shkojnë pas ë alkoholit, drogës dhe ato gjërat të cilat fatkesish i ka kaplu një grup i madhë të shoqëris të rinis tonë dhe e shonë që shkuar në gjami e bëndë dhe thë njeri unë të, të urë tjetë respektu zë ndaj prindërve të ti e kështu me radhë kjo formë e sensibilizimit besaj që ndikon që edhe prinder të ndryshojnë qasje ndaj ati fëmije që shkon për, për gjami, zotit i mësmini. Dhe, më dhe pyetja fondit për sonde është, është a është haram tatuazh? Pra një pyetje e cila bëhet shumë shpesh. Po, edhe kjo pyetje ashtu siç thot shpesh herë ngrihet nga disa ë shikues. Dhe themi që në Islam e, bërja e tatuazhit është diçka e ndaluar dhe konsiderohet prej mëkateve. Pejgamberi sa sa me një hadith thot la an Allahu al wasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima. Do thot që pejgamberi sa ka mallku atë person, hadithi është i gjatë për mos mu fut në laborim, dhe themi që ka, ka malku pe nga mërë e sasam atë person i cili e bën të toazhen në trupin e ti, po gjithashtu ka malku edhe person i cili ua, ua të tjerve atë, atë veprim, dhe thot e ka me një fjalë zanat atë. E, <clears throat> dhe kjo është do thot një gjë e ndaluar dhe besimtarë nuk duhet të aplikoj, përshkak se në një form është edhe edhe e, ku e them në një formë ndryshim dhe shkarravitje në një formë do thotë e atij trupi të bukur që Allah xhalla wala ja ka dhënë një njeriu dhe ai të bëj lloj-lloj figura, lloj-lloj gjëra do thotë që nuk duhet të jenë do thotë pjesë pjesë e, e, një personaliteti do thotë shëndosh. Neve e kem shumë qartë ndoshta kjo promovohet nga disa njerëz të artit, po them kushtimisht apo artista e kështu me radh dhe disa prej të rinjve fatkeqësisht musliman nga ndikimi që kanë do thotë ta këta personalitete tek ata e se edhe ata me bë është diçka e mirë, po themi se këto janë veprime të cilat besimtari i sinqert duhet të jetë larg atyre dhe nuk duhet t'ua ti përngjasoj ata në ato veprime, të mundoh ti përngjasoj njerëzit në ato në ata suksesin të cilën mund të arri në shkencë, në në shkollim e kështu me radhë, e asesi në ato vepra apo veprime të cilat t fatkesi shumë për e njerëzë e konsiderojnë se është do thot kultur e zhvillim e në fakt ato jenë do thot veprime që në fakt jenë të shëshris që disa njerëz i konsiderojnë si diqkat mira apo në fakt në vetë vete ato në asë një formë nuk të mira dhe të pëlqyra Zotë i dimës mirë A tërho që kjo ishte pytja fondet përsonë ne ju falendrojnë shumë që gjithet kopër që në pjesën edhe unë ju falendrojnë për mikëpritjen Shikos të ndëruar, kjo ishte e tëra që kemi pregaditë për sonde. Ne ju falendrojmë shumë që në ndoqet dhe vazhdoni të nashkruani edhe me tej në email adresën ton pjetje që se i viske se pikom, si dhe në përmjetë mesajëve. Do të takomi së rishë në emisionet e arshme, dirja të herë, assalamu alikum.